lumt. Tu nis për piknik, erdhëm në mund me ble disa gjana, kur si dihet mund me na shkrep në sen. Vale? Po? Hej, në mund jam, apo më kalëtën qëfar preferenca ki, qka me marë? Merë qka dush gone, veç mos haro pijet sultan gjësysh, edhe prej amelsinave diqa biskrema, a mund është e marë? Bile biskremat në zbritje këkan. Okej. Ani nuk sa të mundesh se hohen atje në maljin. Mazën, Kështu që to mos mungojnë. e qartë, mazën të koralit për marë, që nëse s'gaboj është me e mira. Po të kurarit pa tjetër mere, se e kom pregadit, po letë qëllan se ata ashtu kështu kur do na duhet. E qartë. Haj, që po marrë edhe na i Qa grisi që diska. shtë në regull djena, me rëndësi është to pijet sultan mos mungojnë. Nëse a i ki fmit me veti, ti marrë dhe sempre me shkronja. E po, Vale, edhe qaj kemi me pia, po? Qaj rusi. Shmet qojnë e kom shpet, hazër e kom. Ja, pe marrë të mune, se kushtet i qëfar e kiti. A në shemet të vodes nuk e ndrojna. Ha, daljen. Shumë ku ka përshtatë shumë qëtu? E pim kaj kafe dhe i sa të nxehet saqi, ndërkohë këtu i pas kom pjetë e sultanit ftafta, nëse dona me pinë vazhdim. Kysh me në boftë të gjeli sofë. Qëfar e pingane ti? Na bjena i shi. Unë të të valla. Në malë s'ka me zgjedh kafe, ju i qitë një sheqer më sani. Jo se me këto biskremat, po sa dush amel. Që të kështu qësh dush. Për ndryshe në malet e Kleqkës, natyra shumë e mirë, me qitë flinja këto, mu knaq njeri. Veç uj atje të kronikalit me shtrim me marë që s'kena na. Kalkon në vuja nëse njeri jënë. Kafe janë malë po shia i ka shumë. A ke pina herë si kafe bace? Jo. Të vlunën prosh, të e vlu ganja. Në kushte mesjetare. Definitivisht tepër e sheshme. Edhe kamermani është të e shiju. Kështu që... Edhe me biskrema gona pëtan. Amore? Ja, se mora pak më herët. Ti s'do me te prua, për ndryshone nuk më i mi refuzu biskremat. Qëtu e janë thonë që shia, a? Fana. Jo, kur ma shumë nuk e kom shiju me si të flinja, si kur sëd. A është pse jena bashkë me ty nuk e di, veç edhe po shkojnë mirë, super. Cila kafe Ndryshe ke në bjeshkët berishës, të kronikalit, këgje hë ka trep, jo është me bo flia, po mi pjek kafet, e me bo skar, e me shiju, e me pas njerës që prapa kamerave po rinë edhe nuk po dojnë më shfaq televizion, kjo pak ka rëndësi, me rëndësia ta flijen e hanë. Kështu që na jo ftojna kur dënë me o bashkë dhe në të tjetër. Kur dëmë na o bashkë në këtë misë. Nice kë ka pjek. Mirë është gane, tashti do të me i ly me mazë. Ne jena Ministria e Flinjave, kështu që për flinja s'besoj që na shkon ai kush. E që aty është zyrja e ministrisë për flia, ama është të na gjirurët e ija. E kush dënë me pos flia të shpia, na shkruni neve për përësia. Oj Kosovë, o sa për te dua. Ganja nashta u lodh pak se i ka ra me të buë dhe dru, po aja është e zoja se ko nashta fort e lashe. Kështu që po vazhdoj me rena, kemi ardhur të gjysma gati. Mirë po shkon, mirë po pjeket. Besoj që flin krejt njerëzit krejt din me gatu flin, se është një ushqim që është shumë i lehtë, ka vetëm ujë, kryp edhe miell, ndërsa pjesa tjetër është me mazë. Dikush e don më të lehtë, dikush e don më tron, po të pas parasysh në shëndetin. Mos më rëndu fort mazën. Përndryshe, kush don m'ja bë vetit qefin,
Fënia është kogja e përshtatshme, gane faleminderit. Ama vetë gane nuk qiten flijata, me pas dikon që të me të bo muhabet, ose me t'i ndru soqat, mirë është. E më hangër ju se ju. Sa shti gane jemi gati ka fundi, e pishtrujmë pak për fundi që më pjek edhe për fundi. Bravo. Lumët. Okej. Ndërkohë dhe sa pjeket për fundin na dhe kena hamet vetë edhe një ranë për mi, e krymë edhe që ato, edhe dhe sa pashtrojmë tavolinën, kjo pjeket kështu pak në veti. Pasus, s'piqet sa pjeq. Dhe sa fënia është në përfundim, na pashtrojmë tavolinën. E normal, kur shkon mund është edhe me harru diçka. Na kësa here e kënë harru thikën me marë. E në vend thikës, valja e kështë pas një skalper. Po tash skalperi normal që do të me u dezinfektu për mu përdor. Çka kena bo? Me flak. Në rastet të jashtëzakonshme. Bile valja mu ka kujtu në shkollë të mesme, na e kena dezinfektu atje të flaka, këtu veç për demonstroj që baco, tash është i pastër. Trek, sens gjenë. Jo që e prendu matën, po edhe flin. Me bismillah punën, bëhona e kush ka që dhun mal e kena në plan me sajdis. Vala e lodh? Jo, e kena krysi shpejt, edhe kena pas do fëmi që na kanë bo muhabet jemi knaq. Ne kanë shtu disponime? Po, kështu që edhe na kanë dimu me mbledh dru, e kemi pastru mali që të pjesën ofër qështu. Si kena pas nevoj me prej dronje kështu kërkon, veç kemi mbledh ku ka pas nevoj na e konë me pastru, edhe kemi pjek flin, edhe kemi pastru malin, edhe kemi bo muhabet, jemi knaq, e kemi shiju pa fond. Që është hera parë që qesim fli bashkë me ganën, e besoj që shpejt, e besa këna me shpeshtu këtë farë plani, se jemi knaq. Mund pipi pjatat, ti vazhdo preje. Okej. Shëtitjet natyrë ndikojnë shumë mirë edhe në shëndetin mendor. Jo vetë që kena kalu kohë najtë pastër, e në pamjet bukra, po edhe përshpresoj shumë që kjo energji pozitive kam na përcjellë edhe ditëve tjera. E për krejt ata që e synojnë me pas një vend bukur edhe të mirë e me pamjet mahnitshme, Kleçka ka zgjedhje shumë e mirë. Poshtë kroni, si për vendi ku mundesh edhe me bo flia, edhe me bo skar, edhe me shiju, pas ka vend për me lujt fëmijët, edhe te për mirë. Veç edhe do speca me pas pjetë që atë në përësh, po herën tjetër kismet. Për ndryshën këto zona, edhe vetë fakti vale që të bën me kujtu që ka qenë realisht baza ushtrisë shqiptare të Kosovës, ta jep një ndjesi edhe më të mirë. I panvarë të dëshmorëve, në fillim të Kleçkës, e natyrisht jena shumë bëshli ndaj gjithë atyne që kanë luftu për këtë vend. Inshallah Zoti i shpërblen me xhenet, se po të mos kish këtë qenë sakrifica atyne, na s'kish me mujt me shiju as këtë fli e as me gatu lirshëm. Kështu që për krejt këto mirësi, falenderimi i takon Zotit, e vale ty të lumë, të paske pas përgadit qullin shumë të mirë. Po mos më pas konë drup që këm ledhone, s'kish mujt më pjekë që ka që mirë. Kështu që të dashur shikues krejt jo që dërime, ose jeni në kërkim të një vendit të duhur për me bo skare dhe me bo flia, hajdin Kleçkë. Po, sinqerisht jemi knaqë shumë, jemi argëtu. Përveç që pojna ushqim edhe po knaqëm është ato hangër flinë, është më rëndësi që gjatë procesit, ne jemi knaqë edhe kemi shiu bukurit e kësaj natyre, edhe kemi marrë ajër të pastër, edhe kemi bërë pak lëvizje fizike, të mbledh drut, të bëj hajgare. Mati nuk e kam shiu një ditë sikur sot. Plus më i madh edhe kroni, se zakonisht do të më bajt ujin me ujë duhet shumë gjatë që ty në jave në trep natyrë. Kështu që në tripat natyrës me Valentinën e Ganës ka gjosa që shihemi edhe në herë tjetër. Na me shiu natyrën po, mi bo qefet tona po asnjëherë me ndot e me lanë keq, me bo qefin e me ik. Po. Kështu që fli kemi hangër, e kemi shiu natyrën pa fond, tash do të me pastru krejt këto vendin që kemi bon, edhe në fond pa tjetër me fik edhe zjarin. Në fakt zjarë s'ka, po që ka me dishka tem, gaca, krejtu do të mi mbledh me hjek, në mënyrë që mos me endot vendin, as natyrën, as ambientin.